vetëm në shtëpi të më vinj. Ju nënë di, kishit një komunikim të hapur me njëra tjetrën? Nuk më dërgonte. Asnjë gjë. Ishte tip i mbyllur. I mbyllur. Ç'a problemi? Nuk më thoshte. Ke qenë mami, hap syt. Kishte filluar të largohej nga orët e mësimit. Ishit në dieni të kësaj? Ndjeni vetëm që më thon shoqet. Ikte në shkolla. Vetëm ka vetë ku ikte në shkolla. Ju çfarë dyshoni që mund të ketë ndodhur? Nuk e di. Nuk dyshon gjë. Ç'a të them me unë? Çfarë ka marrë me vete? Keni parë? Ka marrë rrobat. Sandale, shapka, krera, tharset, ce kam atjetë, nuk e di. Vetëm të tharset. I kam atë gjithën e vete? Po, ato piastrat. Po ju nuk e vudre? Po nuk. Gjumi më afër? Çfarë dishon ti? Keni ndryshim që pse ka ikur vajza me valizë? Jo, nuk kam. Nuk dua. S'ke kuptoj gjë. Çfarë? Asin çik. Po çu në mund të vajza në shtëpi? Mja mama, bende ai pun. Fshin te lante. Vetëm se ka, duke qenë se ka 3 ditë që është larguar, çfarë kërkoni tani? Do dim. Na shteti. Shteti të bëjnë të sajnë tani. Dhe sa i një dhe punës, dhe i atje, tu dim në shteti. Ju vetë keni mundësi që ta gjeni? Po ku ta gjeni vetëm? Përveç shtetit. Shtetit ma kapin ma bingë të ndortime. Që e gjetëm. Përveç shtetit se unë s'kan ku bres, s'kan ku gjeni. Ju keni formë ndë një shoqë të saja, keni mësuar që mund të ketë pasur në një komunikim e dike? Nuk e dim. I kemi dhe në të venat policitë të tëra. Ato që si në fanë, i kemi dhe në tërë dhe në të tjenë, në polici. Ato që pa të në fanë. Kaj që. Më në ligje. Sa më shpejtë. Edhe ju ta gjenë sa më shpejtë që punë tim. Një dhe dhe. Mo nga i ku vajza. Në 6:30 të mëngjesit, në datë 22. Dhe ka i ku ka shmangu kamrat e lokalit, unë kem parë. Ka shkuar dhe i në fjerë. Palati me qypa, ajo ka ikur në kem, që është pashë është fotografuar, ka hyrë dhe terminalit, po ka hipur, dhe ka zbritur të terminalin në Tiranë. Dera ti është pashë, se mërë dhe shoferin pjotje, e a thamë kam zbritur, këtu, për në Tiranë, të terminalin. Kështë e, qërta e shoferin? A kështë një valinqe, një bluzet barë dhe një palë tuta të zezë. A shëqyro ishte? Jo, ishte vetëm. Pa shëqyrus. Kështë e shfaqur në shqecim goca, kështë e tuptuar diçka? Jo, asë. E thjesht, e thjesht, e thjesht tërkohën. A bajza ka patur aparat, telefonin celular, faqe Facebook-ur i dhe sociale? Ka pasur. Tu i ka pasur. Kur ka dalë nga shpia, ka marrë diçka me vete? Vetëm rrobat dhe telefonin ka marrë. Valizhe? Valizhe me rrobat. Valizhe me rrobat dhe telefonin. Jeni përpjekur të kontaktoni dhe ka numërin e telefonit mbyllur? Po. E kam bajtu hapur, i kam rënë, po atitë, po tërditën, dhe në orën 12, dhe në 12 ka qenë telefoni hapur. Pasaj është mbyllur. Si pas jush ka pasur një motiv për të larguar nga shtëpia? Jo. Tashim ajo në vetë. Në të dashur, si po themi, përshkrimi kështu. Jo, mirë bëra që e the, po nuk e di. Unë nuk kam marrë vesh asnjë gjë. S'kishte dhënë shenja? Fare, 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 fare. Në shkollë kishte filluar. Çfarë ju kanë thënë polici? Policia. Njëri. Meni vetë ato, ja thaj. Masat ju në ndimojnë që kjuve, thaj, me ka, ka shumë, me ka sa shumë. Që dhe ne, thaj, të ndimojemi, thaj. Do të kishit një apel për shtetin që të ndërhyjë për ta gjetur sa më parë, duke qenë se është edhe emri. Po çfarë kam apelin? Unë po spata nga shteti nga ta kem, nga vetja, që na vetja nuk e gjet dot. E shpar në Tiranë apo? Në den te terminali i Tiranës së shpar. Tash nuk e di. Kërkoni sot. Unë kërkoj një ndihmë, ndaj nga shteti, ndaj që jush, që më vinë në shtëpi sa më shpejt. Po deshi të më vi, deshi ja ka vetë ndoshtë, unë nuk të them unë asa. Ose ta marr me zor. Tjetër në shtëpi. Tjetër. Dy teta i bëre pik 068. 8, 2, 1, 6, 7, 7. Jore, kemë më të një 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 të